Ishtë më diskusin duke merën me një njeri i cili sot si pas ne jo si pas ne si pas gjendjes së ndërëmre po kush e ka sot janë barikada se ta ka shtrit ta ka shtrit çaj për 20 vjet ta ka shtrit çaj sovranitet ku e sot është të përdorje shtrim kështë repikën e 7 sot do me kërku dikur logaritë ka për pa i bodë të tjera tjeri dja shumë është for për asociacion pos kushtetutës sot flitët për autonomi dhe përdorje për shfarit të krimi policët u ka bloku policët u ka bloku shko të rritë që policët që 120 orë pa ndrej shko ndraj sot është e vërtet i kanë mungu një një tjetërët motit i kanë mungu një një tjetërët 7 minuta u kry po flasim vitë zdiha mur verë që a thanë drejnë sot me ranzik ta s'folim për mu marrë vesh edhe nuk ke diçka që nuk e kanë thonë se cilin emision se cili e ka gjematin e vetë s'flasim për mu marrë vesh këta jo bëj ka menu se u kry që kjo për juva e akuzave se që këta që kanë shkatru që 20 vjetë e qërëna që kena po që 20 vjetë ka shtë i ka orë koha edhe na pëndërë për sa këto një që është ishko mirë me u përmbyllë që kjo loj diskursi edhe me fillu me diskutu sot që shikim pun nuk është kritës është e vërtet se vetëvendosja e ka kundërshtu edhe në të kaluar në procesin e integrimeve në BE, nuk e ka votu MSA, në atë kohë kam qenë vetë pjesë e kuvendit, prandaj më dok interesant Glauku të e po të e në nënshkru, sepse ka qenë shef i grupit parlament.